Përshëndetje, po ndiqni edicionin e mesditës, unë jam Jeta Kasemi. Përfaqësuesit e FMN dhe Bankës Botërore vlerësuan ecurinë ekonomike të Shqipërisë, por kërkuan më shumë monitorim të kursit të këmbimit, të rrezikut të kredisë bankare dhe të normës e interesit. Gjatë takimeve të zhvilluara në Washington me delegacionin shqiptar, ata e vlerësuan pozitivisht rolin dhe politikën e ndjekur nga Banka e Shqipërisë, duke u ndalur në veçantë te rëndësia e kthimit të inflacionit në objektiv. Ndër të tjera, përfaqësuesit e FMN-s dhe BB-s vlerësuan progresin e Shqipërisë në drejtim të zhvillimit ekonomik dhe veçanërisht për çelje në negociatave me Bashkimin Evropian për grup kapitullin e parë. Ata gjithashtu ndalën në vlerësimin e përmirësuar nga Agjencia Ndërkombëtare Vlerësimet Moody's, e cila e rishikoi me rritje ekonominë shqiptare. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë, Gen Seiko, dhe kreu i financave morën pjesë në mbledhjet vjetore të Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe grupit të Bankës Botërore të zhvilluara në Washington. Autori i atentatit me dy të plagosur në fillim të shtatorit në rrugën Don Bosco në Tiranë u identifikua nga targa e makinës. Policia zbuloi se ato i përkisni një mjetit marrë me qira nga një 23 vjeçar i shpallur tashmë në kërkim. Kolegja Gjensila Kodra na sjell më tepër detaje. Lidhemi me të. Gjensila, të përshëndes. Cilat janë këto informacione në lidhje me identitetin edhe të autorit të plagosjes në fillim të shtatorit në rrugën Don Bosco? Përshëndetje Jeta, në fakt një ditë më parë policia e Tiranës zyrtarisht deklarui se kishte shpallur në kërkim tashmë autorin, një nga tre autorët e dyshuar të atentatit të ndodhur në fillim të shtatorit në 3 shtator të këtij viti në zonën e Don Boskos, ku dy persona u plagosën që ishin objekte këtij atentatit, në fakt dhe u plagosën nga të shtënat me arme, konkretisht ishin Kastriote Lezaj dhe Renaldo Metu. Ndjes, Renaldo Metushi. Personi i shpallur në kërkim është 23 vjeçari Denis Tahiri. Ai është identifikuar sipas burimeve të grupit hetimor nga kamerat e sigurisë dhe nga automjeti që kishin përdorur autorët, e konkretisht nga targat e këtij automjeti tip Golf 5 që më pas ata e dogjën në periferi të Tiranës. Sipas burimeve të policisë, mësohet se 23 vjeçari nga Kamca, në fakt tashmë i shpallur në kërkim nga ana e policisë, pak ditë para se të ndodhte atentati në Don Bosco, e kishte markë të automjetin që më pas i hoqën dhe targat e kishin marrë me qera po në zonën ku ata jetonin. Pikërisht identifikimi targave është bërë nga ana e policisë fillimisht dhe është zbuluar se kujt i përkiste ky automjet. Pronari i lishëm i këtij automjeti është marrë në pyetje nga ana e grupit hetimor dhe kanë dëshmia që kanë ndihmuar hetuesit duke pohuar se pikërisht këtë automjet ja kanë dhënë me qera 23 vjeçari Denis Tahiri. Ky fundit ende nuk është gjetur, në fakt nga ana e policisë dëshmia e cilit pritet identifikoj edhe dy bashkëpunëtorët e tij në krim. Ndërkohë nga ana tjetër, përputhshmëri ka pasur edhe të shenjave të gishtave ndihmës. Fillimisht është dhënë dëshmia e personit që kishte automjetin dhe ka pohuar se e kishte marrë me qira Denis Tahiri. Dhe ky fundit, pasi ka hequr targat nga automjeti që kishte marrë me qira, i kishte mbivendosur ato në automjetin tip Golf 5, të cilët më pas e përdorën në ngjarje dhe e dogjën në periferi të Tiranës. Përputhshmëria e shenjave të gishtave të 23 vjeçarit nga Kamza me ato të shenjave të gishtave që janë gjetur në vendngjarje por edhe në automjetin tip Golf 5 kanë ndihmuar më së shumti po ashtu edhe grupin hetimor për ta identifikuar dhe për ta fuqizuar më shumë, mund të themi, dyshimet e policisë dhe të grupit hetimor dhe të prokurisë të Tiranës, që kemi të bëjmë me një nga autorët e dyshuar të kësaj ngjarje. Ai është me mas sigurie në mungesë tashmë arrest në burg dhe shpallur në kërkim nga policia dhe nga verifikimet ka rezultuar se nuk e ka kaluar kufirin dhe ndodhet brenda territorit shqiptar, paktën në mënyrë të lishme, nëse do të jetë larguar në mënyrë legale apo jo, pritet të lihet hetimit ky fakt, por që nuk është mundur të arrestohet ende nga policia. Ndërkohë, po vijojnë ende hetimet që dy persona të tjerë, duke qenë se që në krye të herës është dyshuar për tre autor të kësaj ngjarje që kanë qelluar, ndërsa dy personat e tjerë nuk janë identifikuar ende nga policia. Roli 23 vjeçarit në këtë ngjarje kishte të bënte si qitësi e një nga tre qitësit në këtë ngjarje. Në fakt është një nga autorët që ka qelluar me armë, por dhe organizatori për mënyrën se si kanë vepruar që nga marrja me qira një tjetër automjeti, sigurimi i automjetit tip Golf 5 i djegur që ishte hyrë
kishte hyrë ndjes në territorin shqiptar nga pika kufitare e Morinës, duke qenë se kishte ardhur nga Kosova dhe deri në djegjen e automjetit dhe personave të tjerë që i kanë ndihmuar për t'u larguar nga vendngjarja. Xhensila, të falenderoj për raportimin. Shqiptarët renditen ndër të parët në Europë për konsumin e duhanit. Sipas një studimi të kryer nga pedagog shqiptar dhe studiues amerikan, gjysma e meshkujve shqiptar dhe 40% e grave në Shqipëri janë duhanpirës. Konsumi i duhanit po vret gjithmonë më shumë në moshat vogla. Duhanpirja shkatron edhe xhepin, jo vetëm shëndetin. Dhe këtu nuk përfshihen vetëm kostot e blerjes së duhanit, por dhe të kurimit të sëmundjeve që ai shkakton. 30.000 familje apo 60.000 individ shkojnë në nivel në varfërisë për shkak të kostove që vijnë nga konsumi duhanit, shpenzimet për blerjen e cigareve, si dhe shpenzimet që lidhen me shëndetin. Dhe familje që tashmë janë në nivel në varfërisë për shkak konsumi duhanit, zbresen në nivel dhe më të madhë varfëri. Si pas një studime të kryer nga pedagog të Universitetit Bujësor të Tiranës, në bashkëpunim me një grup kërkuesi shkencor nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, familjet shqiptare shpenzojnë rreth 223 milion lek për të kuruar sëmundjet që shkaktohen nga konsumi i duhanit. Kemi dy lloj kostosh, kostot ajo që out of pocket nga ekonomitë familjare, si dhe kostot që lidhen me sistemin publik shëndetësor. Konsumi i duhanit në Shqipëri vijon të mbetet shqetësues, sidomos tek të rinjt. Në Shqipëri konsumi i duhanit është në nivele shumë të larta krahasuar me të gjithë Europën. Gati 50% tek meshkujt dhe 40% tek femrat. Ky niveli konsumit të duhanit është i krahasueshëm me vendet e rajonit. Ka një lajm të keq, se shumica e njerëzve që sot konsumojnë duhan, nesër do të jenë viktima të problemeve me shëndetin. Mushkëria është organi më i prekur nga konsumi duhanit, por nikotina mund të shkaktojë një sër problemesh të shëndetit, duke rrezikuar jetën. Problematikat e duhanit janë të shumë llojshme dhe ai mund të japi probleme të enëve të gjakut, duke gjikuar këtu që mund të japi probleme ishemike të zemrës, mund të japi probleme të goditjes në tru, gjithashtu kemi problematika me spokun dhe astmën, probleme të fertilitetit të gratë, gjithashtu problematikat mund të jetë edhe me lindjen e fëmijëve të parakoshëm. Konsumi duhanit është një nga shkaqet kryesore të vdekshmërisë. Sipas mjekëve, duhanpirja ndikon keq në zhvillimin e organizmit tek adoleshentët. Nëse e fillojmë duhanpirjen sa më herët në kohë, pra po flasim që ta fillojë një adoleshent 14 vjeçar, ai mund të mos ketë një rritje normale të mushkërive të tij. Ka statistika shumë interesante që thonë që në momentin që ti shkëput duhanin, risku për disa lloje kancerash përgjysmohet. Të rrezikuar për të prekur nga sëmundja janë edhe personat përreth duhanpirësve, të cilët thithin tymin që konsumohet. Ekspertët sugjerojnë se rritja e çmimit të duhanit është një nga metodat më efikase për të ulur nivelin e duhanpirjes. Studimet tregojnë se kontrollet në ambientet publike në vitin 2013-2014 treguan një rënje deri në 30% të përdorimit të duhanit tek adoleshentët. Përmbyllim këtu edicionin e mesditës, unë ju ftoj të na ndiqni në web faqen tonë abc.news.pk, gjithashtu mund të na ndiqni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkëmirëpafshim.